tijd gaan ze. Vanya Kunamata, dan komen we uit de pandemie, een soort nieuwe programma in contractie met de regisseur van de restaurant. Tiran, Totalia, Christ, Geert, de Charbon Tiran. Wekkelen de regisseur van de restaurant, daar heb ik de film. Ne sot realizojmë një ëndër, si staf, prej 20 vitesh, qendra shëndetësore numër 1 me një staf prej 116 vetash, ka dhënë shërbim në ambientet pranë urës tabakëve, në një ambient rreth 400 metër katror gjithsej, rreth 100 veta staf, se pjesa tjetër është në përpika. Ne vite kemi bërë kërkesë pas kërkese që të mund të kishim mundësinë të shërbenim në ambiente më dinjitoze, për një staf shumë të mirë. Pas 20 vitesh sot realizohet një ëndër. Dhe ne mund të jemi të gjithë tamam prekën në ëndër sot. Si jemi? Ky është kabineti i kontrollit mjekësor bazë që aktualisht është ambulone dhe të tjera për dhe vajzat infermierët e kabinetit dhe doma shërben për qëllime të zhvillimit të shërbimit. Zgodu shumë. Si ka jemi? Liv. E pas tjede në gjatë, edhe ti e një mirë të gjithë. Si jemi? Kënjëtja e laboratori, ambientit e laboratori. Në shëndetësore ofron në shërbime për 21 banor, nërko që edhe pika e laboratorit dhe është një ndër pikat më të rëndësishme, që të cunë janë shumë analiza për komunitetin dhe shmangën ato rrate gjatë në shpitale, kjo është qëllimi. Po nga qishte e një vrëgullat. Për ministër, kjo ka qëndra e shërbimeve onkologjike. Qëndra aktuale që shëndishit është e ura e tabakve në një po themi në një palat në katë të dytë. Aksesi për aksine kufizuar, për personat e mëshuar, për nonat me fëmijë me karrozë, ka qënë praktikisht i pamundur. Plus që edhe hapsirat kanë qënë shumë gome, gomat padritare, laboratorit tani mjekët flasin vetë, po me vërtet dua ta vërtet ta thot se cili, sepse në fakt ajo është dhe për anën monetarit është jemi gjithë ndjemi të vlerësuar. Na vjen mirë që mbas shumë vjetësh u hodhën sy dhe nga ne, përveç godinës të më thënë që e kemi të re. Po ne sy të kemi hedhur dhe në rrë pare, po ha pasatë. Mirë që është gjithë e konsideruash. Da, po pra, po e kemi hedhur në rrë pare sy, po e keqe arrojë shpejt e mina s'ka fund, nuk diskutore. Mi njohë kja ti pari vaza, përse rëti. Jo, më se shpundi njohë, po. Për një është ka fundë, duhet dhe më shumë, po a pas tapin. Përshëndetje, ti e një. Ti e mirë, mirë. Gjdo një kajlu me që vërën e. Si e, si duhet. E probleme, po? Me doktori familën që e kimi doktorisën më të mirë. Po të të di. Përshëndetje, si jeni? Një shëndetje? Ke një probleme? Jo, një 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 një. Doktoresha, si jeni? Doma që të bëjmë injekcionet. Si jeni? Mirë? Si jeni? Mirë? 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 Ha? Ku që jam morë? Ha? Mirë? Mirë?
Patru ministër nga vendosja nga qeveria e dhënjes paketës Covid, mjekët e familjes që kanë qenë të angazhuar në kryeherës, kanë dijuar edhe me të gjithë ndjekjen, qoftë për sa i përket diagnostikimit, rasteve të dyshuara gjithashtu, por edhe dhënjes së paketës rimbursimit të palat për barna për trajtimin ambulator. Kjo qendër ka ndjekur prej marsit më shumë se 4.000 të dyshuar dhe të konfirmuar Covid. Mbi 4.000 telefonata ndjekje vetëm për pacientët Covid. Ndërkohë që tashmë edhe me vendosjen nga ana jonë për testimin në komunitet, gjithë të banorët e njësisë administrative nr. 1 dhe 2 testohen në pranë në pikës tonë në qytetin Studenti, është tashmë lehtësi shumë për të gjithë banorët, qytetarët, ato të cilët plotësojnë indikacionin për kryerjen e testimit të shpejt dhe gjithashtu dhe ndjekjen e shpejt nga mjeku i familjes. Mjekët mund të flasin vetë, praktikisht po bëhet një punë shumë e madhe dhe mjeku i familjes ka një rol thelbësor në gjithë menaxhimin e rasteve në një kohë shpejt dhe për të parandaluar më pas edhe vajtjet në spital dhe për të bërë drejtimin e duhur drejt urgjencës kombëtare apo rasteve që ndiqen. Ajo çfarë është për të theksuar në një element i rëndësishëm që jepet dhe ofrohet shërbim në familje nga qendra shëndetësore. Pra vendosja e qendrave brenda komuniteteve krijon dhe lehtësinë për të ofruar dhe shërbimin në familje një injeksion apo edhe një terapi të tjetër. Çdo gjë që ka qenë e mundur për të kryer, duke zbatuar pa diskutim me masat mbrojtëse për stafin, është ofruar çdo lloj shërbimi me përgjegjësinë më maksimale. Unë jam mirënjohës për të gjithë mjerët dhe infermierës dhe mos për ata që punojnë në kushte si që punojnë dhe ju për para pa të fond. Edhe pa tjeder në këtë situatë ka që të ndatruar edhe dramatikë. Jam shumë i keqardur për atë historinë në saj sanitarës që faktikisht cënon imazhin, cënon reputacionin, cënon edhe punën e zakonshme të mjekëve dhe infermierëve dhe krijon perceptimin që kjo është një mënyrë të punuari e shumë njerëzve apo është pjesë e sistemit të punës. Realisht e vetëmja gjë që më ka pëlqyer apo më ka ngrohur në atë ngjarje ka qenë puna e bërë nga gazetarët investigativ, sepse kanë nxjerrë në pah një lumë natyrisht tejet të papërtypshëm. Por njëkohësisht nuk kanë provuar përkundrazi. Do thosha që në gjithë investigimin e tyre nuk ka rezultuar që ajo sanitare të ishte lidhur me mjek dhe ky të ishte një zinxhir. Dhe do të jetë një këmbanë alarmi për të gjithë edhe rreth parë për njerëzit që janë nevoj që nuk duhet të ndjekin rrugë të tilla, sepse ne jemi të gjithë në dispozicion. Dhe faktikisht ju e dini shumë mirë vetë që pa tjetër që siç nuk ka pyll pa dera, nuk ka asnjë sistem dhe asnjë sektor ku të mos gjenden fundrina të tilla që mund të jenë edhe mjek. Por kjo nuk e zhbën kur gjithë sakrificën edhe madje në këtë rast të pandemisë dhe heroizmin e mjekëve. Sepse disa nga kolegët tuaj kanë humbur jetën. Dhe faktikisht ju jeni më të ekspozuarit. Dhe jo vetëm që s'keni lënë njëri rrugëve apo pa trajtuar për kundrazi, keni vënë jetën tuaj në rrezik në mënyrë të përditshme, pavarësisht se të gjithë janë garantuar mjetet mbrojtëse e tjerë e tjerë, po kjo flamë nuk nga herë nuk pyet për asgjë. Edhe
besoj që me gjithë ndryshime që bëhen, edhe nga vipa infrastrukturës, edhe nga vipa me pagave, edhe në këtë aspekt do të ketë përmirësime. Pa tjetër që nuk do ndalemi këtu, ne jemi në diskutim për kaluar një fazë tjetër me sistemin, edhe për të krijuar më shumë pavarësi administrative nga ana e strukturave shëndetësore, për të dhënë mundësi atyre që punojnë më shumë edhe brenda sistemit, që të paguhen më mirë me bonuse për shkak performancës, pra nuk mund të paguhet njësoj një mjek që bën 100 vizita me një mjek që bën 20 vizita. Dhe kështu me radhë, nuk është shpikje, është diçka që fondet e tjera kanë. Dhe faktikisht, duke parë edhe sa thellë ka bërë Turqia ka përzimin nga një fazë kur ishte në gjajnë jashme me ne situata atje në raport me popullsi, si ofertë dhe si kërkesë, dhe se si gjithë këto problemet pastaj të rrëshfetive të janë zgjidhur me sistem, duke fuqizuar trupën e mjekëve dhe duke fuqizuar autonominë e sistemit, besoj që edhe nga eksperiencë dhe nga një grupi përbashkët pune që kemi ngritur, do arrim ta qojmë në nivel akoma më të konsoliduar të që kemi arritur. Po, edhe këtë që në shëndësore, pa kemi, si të ju e dini vetë, shqipi vetë, tjetër është vishë këtu e të punosh këtu, tjetër është të vishë e të kesh vetëm dijen dhe dëshirën tënde dhe këtu s'ke asgjë, vetëm blagështirë, erësirë, munges mjetësh, si që kanë qënë gjitha. Tani, një pjesë e konsiderushme që në shëndësore janë kështu, ka një pjesë konsiderushme që duan akoma, pa tjetër. Programi dhe të vazhdojnë. Dhe programi dhe të vazhdojnë dhe gjitha që në shëndësore dhe bëjnë kështu. Me 300, nuk janë pak. Dhe janë në pikat më intensive nga ana e banorë. Pa tjetër që s'ka akoma tjera plot, po përndaj e vitu. Êshtë luft me plak që nuk shëronë shpejtë. Dhe që në shumë aspekte janë kronike. Ju falenderoj shumë për kushtimin. Afër 90 veta. Po, në të dy turme, se jepet që bimë në dy turme.
Përmjet Sandra, dhe këtu kemi pjesën e tjera, që kemi më të shëmbuar. Po do të isha falëndej. Falëndej për çdo gjë zemër. Më falni pa të ngjitur apo, ha? Kemi një lindje. Ja. Vinë shkëtë re, po dhe që ti kemi më të vaja. Kemi gjë apo. Kalzoni dhe të rëmija. Të rëmija, falëndej për çdo gjë.